Kanë kaluar 10 ditë nga fati parapar me ligj, e komuna Ferizajt ende nuk i ka kthyer përgjigje televizionit Tema lidhur me kërkesat që kishte për çastin e dokumente zyrtare. Para një muaji, përkatësisht me 6 maj, televizionit Tema kishte dërguar kërkesë në adresë të komunës për çastin e dokumente me interes publik. Në ndërkohë, me 10 maj, zyrtari Liridon Jetishi kishte kthyer përgjigje se për shkak të volumit të madh të kërkesave, afati përgjigjes shtyhet për më vonë. Edhe pas shtyrjes së këtij afati, komuna nuk qe e gatshme të përmbush detyrimin e vet edhe afatit ligjore ndaj kësaj kërkese për çasje në dokumente publike. Drejtori i televizionit Tema Visar Hoti tha se kërkesën e kanë bërë pas disa indikacioneve që pushteti ka bërë shmangje procedurash në disa vendime. Edhe kemi kërkuar një transparencë që të shohim se për disa projekte caktuar, për disa fonde caktuara si janë shpenzuar dhe si po rrjedhin punë. Edhe nuk na ka liju qasja në dokumente zyrtarë, as nuk ka refuzu qasja, do më thonë ka mbetur e heshtur kjo qashtje. Tash nuk e dim cila është arsyja, edhe pse do të ndodhë kjo me një komune cila, me një ekzekutivi cili ka pretendu se do tjetë transparent, me një komune cila po merët shambull së është komune transparente, e pse në një rast të tilë, nda një mediumi, që kërkon, që përfaqëson realisht interesin publik dhe që punon për interesin publik, pse të mbyllet kështu dhe të mos jepen çose dokumente. Mendoj se çose dokumente zyrtare është e drejtë gjithë secilit qytetar, është edhe imja drejta personale, por edhe secilit prej nesh që dokumentet e shtetërore edhe publike, cilat nuk kanë kufizime, pra jashtë atyre të shënimeve private të ndjeshme që janë. Jashta të përjashtojmë edhe çështjet e sigurisë shtetërore, të gjitha dokumentet tjera përndryshe janë të qasshme sipas ligjit për secilin qytetar të Republikës Kosovës, edhe kjo është drejtë elementare cilën për momentin është duke na mohu. Dhe ne po kërkojmë të dimë pse po na mohohet kjo drejtë. Në anën tjetër, Liridon Jetishi, i cili ishte zyrtar komunal për çasjen e dokumente zyrtare deri me 21 maj, me një vendim befasishëm të kryetarit Aliu, ishte ndruar pozita 3 ditë para afatit për dhënje të përgjigjes dhe në vend të tij kishte emëruar Albion Sherifin, i cili është edhe zyrtar për informim. Pavarësisht kësaj, Jetishi pranoi të prononcohet për televizionin Tema për punën që kishte kryer për kërkesën në fjalë, derisa ishte zyrtar për çasjen në dokumente zyrtare. Ai tregoi se lidhur me kërkesën e këtij mediumi, kishte kërkuar raporte nga secili sektor përkatës, por derisa ishte në atë pozitë, shumica e dikastereve komunale nuk i kishin kthyer përgjigjet e kërkuara. Në gjatë kësaj periudhe ka ndodhur edhe një ndryshim, domthonë, ku në vend timin është caktuar një zyrtar tjetër për çasjen e dokumente publike, është Albion Sherifi, domthonë prej 21 maji, ndërsa afati ka qenë për kërkesë deri me 27 maj për më përgjigj, dhe unë në atë periudhë kam shumë pushim edhe këtu ka ndodhur edhe keqkuptimi, po besoj që shumë shpejt do të kthehet përgjigjja. Por me siguri Albioni ka trashë bulën dhe të juaj, ai kënë zvegu se cilat janë afatet për lëndët emergjente dhe të caktuar, apo jo? Po, unë i kam treguar për së cilën prej lëndëve ku gjenden, të mëmë për lëndët që janë në proces, për ato të kujuar do të bëjmë një proces verbal ku të ja bëjt dëzimi gjitha. I kam treguar edhe për televizionin Tema dhe për rëndësinë që e ka, po besoj që edhe Albioni ka qenë edhe për ta periudhë e shkurt, edhe me siguri është duke grumbulluar materialin, gjithashtu është edhe koha ku ka ndodhur edhe disa shumë festa që kanë këto ditë, edhe kjo ka ndikuar që mu shty pak afot për dyshe për gjithë dëtipet. Televizioni Tema për këtë çështje kërkoi një prononcim edhe nga zyrtari Albion Sherifi, por ai sot nuk ndodhej në komunë. I kontaktuar me telefon, Sherifi tha se akoma nuk është marrë me këtë lëndë. Drejtori televizionit Tema Visar Hoti ka paralajmëruar se për zvaritjen e përgjigjes për çasjen në dokumente zyrtare nga ana komunës, do të ndjek edhe rrugën ligjore. Do të konsultohemi edhe me avokatin ton për këtë çështje dhe do të ndërmarim masat sipas nenit 10 të ligjit për çasjen në dokumente publike, ku parashihet shkurja në instanca tjera të avokatit popullit në qytet edhe tutje. Ndryshe, televizioni Tema para një muaji kishte kërkuar çasjen e dokumente publike nga disa fusha, kopjen e lejes së projektit Bashkimi i Qytetit,
kopjet e disa lejeve të ndërtesave shumëkaqe, me dokumente përcjellëse, raportet e inspektoratit ndërtimor në Ferizaj gjatë inspektimeve të objekteve në fjalë, shpenzimet në media nga viti 2017 deri më sot, vendimet e kryetarit komunës për subvencionimin e projekteve mediale dhe artistike, si dhe dokumentet e tjera nga domeni interesit publik.